Miq të dashur, jemi në pjesën e dytë të emisionit ton dhe të ftuar sonte kam në studio Argenita Fetahun, piktore multidimensionale. Së fundmi, Times Square i është listuar emrin si 100 artistet më të mira të vitit. A e thash bukur, Argenit? Normal që kur shohim një emër që shfaqet në këto ekrane gjigande për ne, ndihesh e vlerësuar sepse siç e dim që arti në Kosovë nuk vlerësohet aq shumë, ta shohësh veten edhe në për këto platforma normalisht është një kënaqësi tetë e madhe që na motivon të punojmë aq më shumë. Ku ken në ato çaste kur shfaqesh ajo në ishte në Gjakov? Dole vrapa nga? Ka qenë një moment, në pak nga kam ftuar me njërët. Ta kam fotografu? Po, pa tjetër, okay. Përshkak që nuk e kena atë mundësi që me qenë prezente atje. Edhe ne ka dërguar, dhe më thonë, një shoqe, edhe ata organizatort atje gjitha fotot dhe videot cilat janë shfaqur. A e ki ditë para prakesht, Argenit, që ki me kon pjese që atyre 100 emrave? Atëherë ftesa na është bërë më herët. Po, atëherë ftesa na është bërë më herët. Normalisht që nuk e kam besu se mbohen shumë ftesa dhe për ekspozita dhe simpoziume të ndryshme. Edhe kur thuaj që jam zgjedhur si një ndër artiste, dhe më thonë për 100 artisteve të mbar botës, edhe kam pranuar si ftesë që t'jem, do më thonë, pjesë e këti ekrani, por që pamvarësisht faktit që pranën, desu ata shë vete, nuk mundesh me besu. Argenit, që ka po beson që në karakterizon neve si popull, jemi popull i vogël në raport me popull i tjerë, po që gjithmonë jemi aty ku shënohet suksesi në përbot tashma. Ka vite që pëndohë kjo. Atër mënoj që jena shumë këmgullëse dhe punojmë shumë për mi mri gjanat, edhe kjo është një pikë kërësore për ne, sepse si që dim se gjdo artist dhe më thonë dërzohet, më të themë do njëherë, mirë po punove gjithmonë kemi mri, dhe më thonë, suksesin. Po flasim pak për fillimit e tuja të para. Kur ka nisë dëshira për artin e pikturës? Atër si fmi, normalisht, okay. Gjithmonë është njëri ju talentin e saj, edhe kam pa që kam talentin art, kam punuar gjithmonë, jam marrë me ilustrimet të shumë ta si fmi, edhe kështu që për mja dëshmu dhe familjes e rrethi tam që edhe më prej artit mundesh me jetu, kom pa zbutu dhe më thonë 2 libra me ilustrime për fmi, edhe pse kam qenë mosh shumë e re. Po. Qëpar moshe e kon atëherë Argenit? Tërë kam qenë në shkollë fillore, okay. Po që botimin e kam bo edhe në, dhe më thonë, kur kam filluar studimet në Prishtinë, njërën prej tëre, edhe kështu që shpreja si dëshirë që ta botoja në shkolla, dhe më thonë, ta shpërndoja në shkolla Gjakoves, edhe kështu që kam fituar në atë kohë, edhe kjo ka qenë një nxitje që do të thonë me punu më shumë edhe me jetu edhe prej artit, do të thonë të ardhmen. E potencova Argenit, sa është e vështirë të rinë tanë, kur jemi në moshë të re, mi bindë edhe familjen që mundet me pas të ardhme të ndritun edhe të hyrat mjaftushme për me jetu mirë me pikturë, me morale, me ilustrime, me disa andra, do të thonë që shpesha na thonë jo se nuk është që Kosovë ka perspektivën këtë sferë. Sa është pas vështirë, a ki gjetë? Është shumë e vështirë, mirë, okay. Po prapë si cilë ka dhe ma herë, që kur po në do të thonë asnjëherë nuk i me dështu, edhe pse ndonjëherë nuk bën me unis ma ato shumë atë mdoja, si që dim, si të na, do të thonë, mendojnë që në fillim duesh me shit një vepër, në shumë ma pak ma të mdoja, atër dush me fillu, pra gradualisht, ndo njëherë edhe falë, pse jo, sepse edhe vet aji prezenca aja më i të në një vepër, do të thotë shumë për ne, edhe kështu që mënej që me pun mundesh me ecë tutje edhe mundesh me bjetu dhe prej artit, që sot du më bjetoj vetë prej artit. Cila është piktura parë që ka realizu? Tërë piktura parë nuk e mbaj menë se kam pas shumë piktura. Vizatimi parë që e ki bu, po, skica parë? Po, porosia parë që okay. Kam fillu dhe më thonë me pages, është ndoshtatë për të qeshur, sepse Solide. Kam vendosur 7 euro ka qenë një qmim, ka qenë okay. Një vizatim dhe më thonë letër, edhe gjithë që më ka kushtu 8 euro me prude e në Prishtinë. Me minus, të përru gjithë me minus. E kom pas fillu edhe kjo ka qenë okay. Një diçka shumë e veçantë për mu, se kom kuptu se qështë duhet edhe me vazhdu edhe me ecë edhe me artë. Edhe asë njëherë nuk jem dëshpru, sepse kështu e kam kuptu se njëri ju gjithmonë duhet spari me punu, ma ndej nuk ka rëndësi edhe qmimin të arën. Sa orë punon ditë? Ka raste që punoj edhe 24 orë, dhe më thonë edhe se të qënjina dhe për moralit të cila t'i bëjnë. Do flasim për moralit pak ma vonë, do flasim për pikturën. Që, dhe për pikturën, ne artistët dhe kemi problem të gjejmë inspirimin, kështu që momentin që gjejmë një inspirim, nuk di më ndalë, do një harrojmë edhe me hongër. Harrojmë me hongër. Cilat janë ngjyrat që më shumë ti përdorë në një pikturë?
Cilat e ngjyrat që të flajnë më shumë? Atër, ngjyrat e buta, dhe më thonë më shumë të ja dhe dhe më thonë se cili artiste ka një farë stil në beti, dhe më thonë në artë, mje po që të tjerë të dalojnë të ti, edhe kështu që shpesh herë kanë daluar që dhe i përdojnë ngjyrat më të zbeta. Piktura që realizon janë abstrakte, a ma shumë janë... E du ma shumë realizmin, po ndo njëherë edhe mbarmi për kërkesave të klientave, që na imponohet të bojmë edhe abstrakte edhe stilet të ndryshme të artit. Të cilat janë kërkesat më të zakonshme që i kanë klientat të na, qoftë edhe jashtë? Që pa kërkesa kanë më shumë? Varet... E lidin me shpirtnorën, me dishka të tëne? Ndo njëherë dush me përshtatet më ambientin cilin ndodher, sepse... Normalisht ka ndicot me është, dhe më thonë, ambienti më shumë modern, kështu që në lipin diçka abstrakte, kritisisht në bërë atë krejtë edhe për shijes klientit. Po dalim të muralet. Muralet është një artë interesant të shkove të fundit, shohim të rruga B, kryesisht ka murale që jënë bo shumë murale, aty edhe jepi një ngjyrë shtetit, jepi një energji krejtë ndryshe. Të regona pak për pasionin për muralet, qysh nisi? Së është gogja e fështirë? Atër, pasi që i kom përfundu studimet master, kam vendosur të mire me morale, ka qenë normalisht shumë e rastishme, sepse moralin e parë që e kam bë, më është ndryshu shumë, edhe më ndej me atë, e kom pa që është edhe... Ku ka qenë ai moral, të regoj, o bënë ma spesifike? Atër, ka qenë 13, në një klub në Prishtinë, edhe më ndej nga i moral, kam filluar, ka pasur kërkesa dhe me të shumë takë, shto që më them edhe ka qenë një pjesë që është fundur më shumë në trend, dhe më thonë arti, sepse si që dim, se sot gjdo kafenea, po hotel që hape të ri, kanë dëshirë që ta kenë një moral, dhe më thonë në ambjente dhe tyre. Ka punë të sikleq me moralet, atë kanë dodhë në e moment kur të skelet të kanë prish, ke mujtë më dëzohë? Po, kom pasë shumë raste. Ka pasë shumë raste? Kom pasë shumë raste, normalisht. Ka qenë një rast që skelet kanë qenë shumë të vjetra, edhe në të pikturu nuk e kom vrejt vetën që vëqëm kanë shku dhe thonë anash. Edhe përshka këtë gjurë mështë madhe që ka pasër, dhe i sa më karë nërmanë që egzistan telefoni me lejmru prënarë nësë dikën që gjindë dhe atë, normalisht, u kom pak një frikë, po që kom te i kalu edhe kjo të bënë edhe matë fort, shtu që zakonisht i du shumë sfidat. Sukses i lypë sakrificë dhe punë të madhe. Normalisht. Të regona pak për moralin që t'ka përmbushë dhe t'përmbushën, di e shkënare ti që e ki përlu. Morali më që më flenë më shumë është shtëpia Dara, sepse është një nusën nga Zadrimja, është dhe më thonë një nusën me një veshë tradicionale, ku ka marrë edhe shumë komplimente, mund të themë për gjithë ardarsve, edhe ajo më ka bodë, dhe më thonë, me undi shumë mirë. Me e sa mujta me ullumtu dhe me pa, një morali e ke në Shkodër, por akoma jo në Tiranë. A jam i saktë në këta që po e them? Jo. Jo. Në Shkodër kam pas një ekspozit personale. Ndo një herë nuk e kemi edhe kuën me omarë dhe me ekspozitat të shumë ta, sepse kemi shumë punë, shumë angazhime, si që të cekan dhe me herë se du të me mbjetu, dhe më thonë edhe për artit, edhe na imponohet që me punu gjana që edhe nuk i dojmë ndo një herë. Në Tiranë, pse nuk e akoma një moral? Tirana o bo pëllot të njyra? Përshka këtë kërkeses. Oke. A kime ndu në qëfëse të tjepët si mundësi të ndarët një apsin, që kështë pas qef ti me pikturu në atë moral? Që kështë pas qef fa njyra me qitë? Qëka ose? Njyrën e kuqe. Njyrën e kuqe? Jo, pa njësi me të kuqen përshka këse në kam një cikl të veprave, që i bëjë dhe më thonë një vepra argenitase, ku janë disa piktura që se cila ka një histori timen, personale, edhe normalisht pëse jo në të ardhme të akim edhe atë vepër edhe në një vend qoftë Tirana apo ku do qoftë në botë. Tregona pak qa kina me pasë dhe qa kina me pritë qka e të punu që shë ki planifiku vitin 2024? Atër vitin 2024 ka filluar me shumë ftesa ndërkomtare, tash edhe një mundësi shumë e letë për me dëpërtu jashtë venit. Në fillim të muajt shkurt jam eftuar në një simpozium në Turki, ku do përfaqësoj dhe më thonë vendin tim Kosovën. Edhe më pas kam disa ftesat të tjera të cilët t'ja lokohen sëpse nuk e di edhe a dojem apo jo, kështu që t'a shohim se si ecim punet. A e selektive në ftesat që t'bohen? Po, normalisht që po, se përshka këtë kohes nuk mëj me qenë pjesë marse edhe në shumë ftesa. Nëse kish me qenë diçka që e kish shënu karjerën tonë si piktore, që a kish me qenë që ajo? Që një ditë në nënshkrimi jam me qenë edhe ndërkomtar ishte një orë. Edhe ndërkomtar, tash më është? Alo, alo. Alo, ma shumë. Alo, duhet. Argenit, për të falenderoj për kohën edhe gatishmërinë tone, për me nda copsa nga karjera jote, qoftë
jemi në fillimet je shumë e re, por që premton shumë, po më duket. Emri Argenitës ku më njof të gëzha mirë në për në botë. Faleminderit edhe për ftesën edhe urojmë se jo. Vetëm pas pak kthehemi me rubrikën 7 dhe mysafirin që është rezervu kjo pjesë për të. Vazhdoni që ndroni me ne. Mirë të dashur, jemi me rubrikën 7, e rubrika 7 sonte është rezervuar për stilistin e njohur shqiptar, biles edhe me famë ndërkombëtare, Kaci. Kaci, faleminderit që pranove ftesën me kom pjesë në misionin tonë. Faleminderit edhe për ju, faleminderit edhe për ftesën, faleminderit edhe për prezantimin që na bane. I meritum. Realisht, besoj që ndoshta një prej stilistave, kur përmenet emri stilist, gjithmonë asocion me emrin tonë, Kaci. Ka vite që ki bu pun të jashtëzakonshme, qysh ka njës viti 2024 për ty? 2024 është fillimi, po mendoj sa një vitë shumë i mirë. Edhe mendoj kom do ëndrat mija që kom prit, më i më thonë edhe para lufte. Okej. Kom menu për qatë pjesët që të vetë mendoj sa kom realizu, po nuk më i me kalzu shka. Së më shme pojtë për shumë? Kur e shqenin, ka fundi vitit veç. Fundit këti vite? Po, pa qete. Kaci, a bën plane shumë, a je prej aty në njerëzve që bën plane? Kur ju në konë majeri, kom menu, kom bën plane, po kove të fundit jo veç punën edhe. Po që ato ndërën thash për që kom menu, si vetë realizaj. A kom e shqenë dishka e madhe? E madhe, mas 2-3 vjetë, atër bohet veç. Okej. A mujmë, më dhëmë për najatë mundësin me a ljudu ne veç, ka dojmë vetë tash? Po, ja, heq, ma mirë, heq, kështë. Vish me prit. Kaci, tregona pak për hapat që shke njës karjerën. Para se me shku të rubrika 7, ku e në 7 pjithë. Karjerën, unë drejme ka gjus, si fillim, si i gjithë ku shka të ondrat e veta, njëherë mu bëmë sës, atëherë doktar, atëherë me janis me gnu. Këtar e kom ditë, unë me bë flok, jo, profesion më konë, por në shpiteme, nuk e që s'kom përvu të motra, gruja vlap, qiktajgjët, familjes. Kur erdha edhe si në Prishtinë si fakultet me shoqe, shokve, po e kom di që muj me bë, po si shani 100%, mja njëse, disha me bë dhe tesha. Po prape pas që rrugë ma shpejt edhe ma e sakt për mu, edhe që muj isha me bë, ish me fillu me flok, edhe veç fillova. Po ata edhe një fatun me nëjë, si isha me njëherë ata mas lufte, gjithë shka në atë ko, muj ishe njerëzit nëse këshin një talent me bë një karjerë shpejt? Si matë malë me jetë bëndë shumë shpejt. Në konë pykje vetëm 2 javë, me me thonë për 1 mujë ditë, për mu, shumit sa kosovarve, thamë edhe të shqiptarve, veç e murën veshtë, për mu edhe kantartë, edhe këta njerës që ishin ma me influencë në atë kohë, këjtë fillu me më thyrë, me më shkru, fillova edhe Macedonim, me gjërime, me sene, që se ishë pjesa ma shpejt, mu zhvillu në atë kohë, në mene prapë nuk këmë avështim, varë që shdimi përdur rjetët sociale. Se sot ma shumë kanë dojnë me rjetët sociale, pa atër na nuk i kena pasë. Atër s'ka pasë as Instagram, as Facebook, kur gjithë kënë pasë, nuk di shka konë kërë kanë fillu në. Kur ka qenë momenti që kishë përpy? Por në tashë. Jo, që ka qenë që ajë moment? O konë 2-3 javë. A ka qenë që a ki prej flokë të na i kujtë me emër? Jo, konë dreqë se di. Konë dre edhe aty? Edhe aty, u konë Star Bingo më staraj, me Star Bingo fillum qështu, du lemë. Kaci, rubrika 7 është ideume, jenë 7 pytje që kimi tërhek një nga një, i letëzën vetë, përgjigjesh vetë. Këtu jenë ma shumë, po ti 7 e ki nëse mundësh. A shkoj me pytje në parë? Jënë pytje, nuk jenë fështira, jënë pytje profesionalit përgjithshme. Që atët pytje a parë? A, keni për... A keni me ndunë do njëherë të eshë një dorë nga profesioni, jo se besoj kur, me eqë dorë jo, po po vaki me reduktu dishkap në profesionin të mpa tjetër që po veç me ndoj me bo, po prap një jetën profesion, po pretendoj me pas klienta ma pak, jo më përnu me shumë klienta ma pak, edhe pare me bu ma shumë, edhe pse më me pak klienta, këta e pretendoj na me ko, se tash, edhe vitet, edhe mosha, a bët vetën, për salone gjithmonë më funksionu, edhe na pa tjetë që po, kur më s'me ndo për këti profesion. A e lodhë në herë shumë? Jo, kur, as kur s'me. Kur, në. Vesh me puna rrjetë të sesin, shkoj me dytën. Shtu që ju... Telebingo po mdo. A përshë, ju stilistët e ri që dëni me pas një karierë sukseshme, dhe gjëni me vëmendje për gjigjet e kacit. Pytja dytë, kacit. Kush nga këta tremë e në matë të përmendur? Elvana Gjata, Dafina Zeqiri, Dorata Dora. Kush nga këta tre emna jënë ma kërkus?
Ma fështirë me punu me ta. Jo, për mu nuk e fështirë për asë njënë, triat i komike shumë mirë. E di? I komike, jo sot mike, po prej shumë... Janë po thuaj se njëjtë me mu kërë këna fillu, me Elvana Gjatën janë prej ditë parë kërë këna fillu. Dy dekada bashkë. Po, dy dekada bashkë, se bashkë këna fillu, bashkë kemi diktu dhe mu me thonë se e kom si motër, njëjtën se ne kom edhe Dafine njëjtë si motër. Vli Dafina më ka fëtu sot, kom e shku të Dafina prej teje. Ok, e përshëndesim Dafina Zëshirin. Edhe dhërata adorët njëjtën ku e kom edhe ata, kjo pak mu me thonë është mare e si këtu dhe kom të qështë si me pas qik teme më doken. Triat i kom ashtu si pjesë të familjes. E kush është ma e guximshme? Eksperimenton? Është Dafina Zëshirin, pa dyshim. Dafina Zëshirin. Po, Dafina Zëshirin. Nuk tu të tha? Asë nuk e këqo vetën pas qyrë kur përnër me ta, asë kur gjo. Eq, është tip top e fokusu me punën e vetë, ajo punën e vetë, na tonën, ajo edhe e të sjani. Po, është një pjesë e ka dhe një përparësi ajo, sa ajo din shumë një shka donë edhe të ildonë edhe stutët edhe delë edhe vetë, të s'ka nevojës për stylista ka edhe vetë mundet me dalë që është tu. A e bëm punën më të letë? Po... Për ty? Po, pa qie. Për e ka kërkesat e kjarta? Dafina po thua se të lene dhe vetë më vendosë, me mu kërpojnër shumë se në rrasën dërhyë dhe unë, kështë që mi e kalurë. Pyqe e tretë? Kësë ke kara ato është? Pyqe e tretë? Ska do të thotë fama për ty. Po unë menoj dhe fama shumë e mirë, po zdi drejtë më të kalëzut, pak bëvaki më s'pëbona dhe i keqë, po në Kosovë me qytë famë është pak shumë e vogër për mu, shumë e letë, shumë e thjeshtë famë. Së kisha me qytë famën e shumë dishka shumë madhe, për për Kosovë së që e vjërësej shumë si famë. Pyqe e katërt? Dy? Ka dojnë e kështë? Shto ma gjonë. Se s'kom lezu mate, për du me lezu. U kry? Se merë gjume kër lezaj. Sla që janë tri kështi latë si u gjërani, stilizje të njënë për një karjerë të sukseshme. Unë e valla kom shumë punë me stilista të rije, edhe okay. Më i me thonë se në krejtë Kosovë dhe në Shqipnikove të fundit, edhe jashtë, po vinë shumë për jashtë të na, vinë me majhë kurset të vogla, edhe gjata, ko majhë shumë që 7 vjetë asa, po që im kanë bashkëpërnim edhe me abën, dojnë me arritë me njëherë. Menoj që e kryjnë 2 mujnë, 3 mujnë, 6 mujnë, sekundë dhe veç me dalë parën e vetë me fitu dhe përse i ka 18-20 vjetë. Kur njetën teme se kom menu me ba parë, nuk kom artë, kom artë si student, so që kom pas para asë kur gjovës familja më ka pru. Kështu që po kur njetës edhe kur kom fillu me pojnu, kom pojnu bëvaki edhe 2 jave, 1 mujnë pa parë e heqë. Kur se këna, kur se kom qurë parën, asë sot nuk ka që më interesë parë, ja. Po më interesën kualiteti, suksesi me pas, me të qaj klient, me të pru klientat. Hala, unë pa tjetër se rrjetet sociale janë të mirë a krejtë të abinë klientin, por ma shumë përnoj me klientin, klientin me pru klientat, se shuajnë live, se fatën sot për ndreqin për bojnë gjithë shka. Kështu që unë hala, jom të ajo pjesë sa pra 20 vjetë kërë më përnu, se qaj klient të abje klientin. Unë hala funksionoj që Instagrami pa tjetër, për dush me qitë fatën me konë, më konë updated, po une për veti prap eci me ata që shkom eci që 20 vjetë dhe jam menoj shumë mirë, akoma me klienta, kështu që klientit i bje klientat. Jo fotoja, fotoja 3-1-2-1. Kush është një artist të rikat, se mëse përlidhe pak me përgjë? Artista të rikat shumë. Artist të rikat që të pëlqen, edhe ndoshta është vetën, kur jekon të i ri me ambicjen, me punën, vullnetin. Ka shumë, ka në Shqipëri, ka në Kosovë, për du me të cekenë, asë një me kom shumë, kom shumë student. A një me përmenë, se përmenë atë qëtën, krejtë më respektojnë dhe krejtë foljën mirë për mu. Pa diskutim. Se vinë shumë të une, gati përthash për... Edhe frizerat Kosovë që janë, i binë fëmine vetë, punëtor të vetë të une, i qujnë më mësu krejtë, edhe adin, a janë pak më gëzënë. Perfekt. Pyqe e pestë? Pse njerë për letëzën për veti, ka që tani për publikën? O du me ditë, se mos më përqysë për gjithë. O kry, pa tjetër. Edhe jo, zakonisht... Se e kom bo që atë sajnë. Shumë mirë. Zdu, zdu. Cilë është personi me i fanë shumë të cilin, se unë thash për në me kaj zdu. Jo, po plasë me fanë ndërkomtare, qëto. Jo, sështë me fanë ndërkomtare, cilin kena përnu na personi me i fanë shumë, cilin se të kalim për shtype ma shumë ti. Po drejme të kalëzu, në komponu me shumë njerës, komponu dhe në Amerikë me njerës të fanë shumë, që e bili gjekin a pas temen për një mes, me kone folja këtë jem për të gjithë. Zi folëm për Pia, Pia konë Miss Universe, me Agnes Avusën për stafën për këtë misën, edhe më patlon shumë për shtypi shumë, ja ju kështë të ndu një 5-6 në shtetin e vetë, Filipineze, u konë Filipine, kështë ku kandidu për mes, nuk kështë fitu, atë në
mas që 7 vjetëve ka fitu, pjek, 7-8 vjetë i ka vot, plus edhe nuk kosto kanë si misi maj bukri. Ajo që aj pia o konë kërë fitun 2 Kolumbia që fitoj, jam borën qmimin, me ata më karam përnu kënë gja shumë përnu me pia në Amerikë, o konë shumë e thjesht, shumë e miru, ajo ka pas shumë pak flok, e ka pas pa volume dhe kërë ja bëjsh unë, ja bëjsh edhe shumë shpejt edhe i bëjsh shumë volume. Edhe ata të misë universit blu be pasosh, wow my god, s'na kanë do të kur kështu, kështu pas një kineza ta që kështu pënu me ta, okay. Shumë i fort taj frizeri, po dhe me këmë cilësoj që mu sa asaj s'ka busi ti volumin e tu, që ajo e famë shumë me quj, të kanë misë universit, edhe ta cilësot ka misë i bloger, me shumë fansa, me shumë Instagramin e ka shumë të rritun me zisa milion, ka fillu bili tek fundi tashme edhe me Fashion Week se ke, po tashme ka marë si blogeri, jo si modele. U konë shumë për stoni mirë, më kalonë shumë për shtypje si njerë. Në i këngëtarë ose aktore që ka famë ndërkombëtare? Po këngëtarë, kërë kena punu, me duen, si do mësë. Okay. Me duen, drejt me të kalëzur kërkarës, në Kosovë si fillim, halo pa ja fillu, e kom pasë kërgja mi kje shumë mirë, dhe në fillim kërkarës, me ne ka du me mu, her me sejlë me kena dalë, se ka ditë shumë edhe mirë, atë shumë mirë për shtinën ku me dalë, e ko pas kohë nonave, bile baba o kyqin her një atë natës, ose në 12 kërë ishim na, bësha i gartë, ishim pa vëzvesë të i keni si qikën e keni adhena, ose dua njërë shumë i mirë. Shumë, me tjetë ajo ka ndodhë në kardë dhe në salën, edhe me fjo plak të ka dojtë, s'ka pas kohë leka që në tjenë rrugës, kështu se edhe ajë person është më të bëfasu, edhe plus për shumë, më ta shkrit botë të akuan. A rrën raporte? Po pa tjetër, nëse shkru edhe nëse se shema gjithë ditëve, tri ditëve ka më shkru prapë. Më me thonë që shumë shpejt kena përnu bashkë. Fantastike. Sa janë qëtu? Sa u bon? 3, 4, 5. 5, e gjashta. E konsiderojnë vetë një person të kompletuar dhe që je përmbush në jetë. Edhe që ka të përmbush në jetë? A konsiderojnë si cilë, si artist? Po, pa tjetër, kom qefë të dishka me bo jashtë profesionit tem, kom qefë me bo një linje tem e teshaz. Besoj se mërëna 5 vjetër ku me bo, me pak një... A është pjesë që saj andre që e pëllim të njëmë? Jo, ato ku me bo kështu gjithësysh edhe nësë. Po ku me bo ata, edhe plus, mu përmbo shumë familja jeme me cilët kamë, kom një familjet madhe, kështu që në gatë, po dhe familje në ngushtë, vetëm prej babë se në nështeme dhe ata, kështu që jam i plusu mësi me punë, si me familje me krejtë. Pytja e... 7. Cëllat e parët e karakterit ju kanë dimuar të përmirsoni dhe të rritin. Si i rriton, menoj si jam konë shumë i rritë, si smi kur folim, jam konë i rriton. Po shumë herë kam luja të rolin, edhe sot me mgellë si i par rriton. Së po dijas vetë me gasë, okay, të shme thonë. Okay. Herë konë që më konë i rriton, herë i par rriton. Po unë menoj se... Cilat janë tri tipare që të kam bo me arritë suksesin që e kisa? Unë menoj karakteri, karakteri një skabili që ta shtonë këto më ta një shokë, se më lutë ka një shka ta shqozë bënë, edhe ajmë tha që kjo të kapu që kjo ku je sot të puna. Nuk bën kompromise? Karakteri, jo, kur njeti, që okay. Këmë gjithë. Menoj se karakteri, vlerësimi nëse i vlerësën njerin edhe klientin edhe pa marë pasur gjithë kanë. Puna, pëtojmë puna edhe që saj? Edhe menoj se besushmëria. Besushmëria. Po, mos me folë, mos me kondala vërgjit që të sajnë. Kër ki një punë zba kur, unë e qatarë kam kështu të prej me. Parem. Faleminderit shumë për kohën. Atë që prapë qëtu si. Kazit, faleminderit shumë për kohën. Edhe e di që nuk i dënë shumë emisionet. Faleminderit. Paraqitje televizive. Si kom shku shumë këtë vetë. Vitin e kalum, kjo është i pari që jenë këtë vetë 2024. Po ka dokë shumë afer, këtë mërë nga mujtë që më konë. Ja, kështu që... Ka marë nga mujtë që më konë, për qëtë vetë i pari. A, ho me konë i fundit, jasë, për besaj. Menoj që po, për Kosovë, po. Faleminderit shumë, Kaci, për kohën. Se bëllë, thashëm, konë shumë të ndi. Ishte në atë pëlqej? Shumë, ekstrem shumë. Faleminderit shumë. Ishte Kaci me neve, zonja dhe zotrin, vetëm pas pak këthejemi për të bërë edhe mbyllin e misionit për sonte. Ju vazhdojnë e qëndroni me Televizionin Publik Kosovës. Mishë të dashër, këto ishin minutat të rezervuara për emisionin në nëza, duke shpresuar që një ndatë të knashur me gjitha që kemi përgaditur për jube, ne lëm të akim javës tjetër në të njëjtin termin, e shtun ora 20:10. Ju vazhdojnë e qëndronim Televizionin Publik Kosovës, e shihemi javës tjetër, natën e mirë.